të prononcohem, sepse sigurisht secili prej nesh donte të merrte kohë, përveç Zotit Basha që pa diskutim ka qenë prezant përgjatë gjithë kësaj periudhe dhe ka qenë i qartë në ato që ka deklaruar. Ka qenë i qartë për shkak takimeve që ka patur nga të gjithë ne dhe të gjithë strukturat dhe forumet e Partisë Demokratike. Pa diskutim që ishte një moment të cilin nuk e pristim dhe më parë kishim artikuluar që ne do të pranojmë çdo vendim të gjykatës dhe ne nuk kemi pa diskutim, nuk jemi nga ata të cilët anatemojmë gjykatëset si që ka bërë grupimi tjetër, që kur vendimi është në favor të tyre nuk ndjehen, kur është kundër tyre, anatemojnë çdo gjykatëse apo prokuror, duke filluar nga familjarët e gjitha me radhë. Këtë nuk e kemi bërë. Ne thjesht kemi thënë dhe themi që ky vendim ishte, sa i përket pjesës ligjore, ishte një vendim që duhet i takonte Partisë Demokratike të drejtuar nga Lulzim Basha. Sepse duke shqyrtuar të gjithë dokumentacionin e duhur së bashku me dy juristët e Partisë Demokratike, zotin Kthupi dhe zotin Sefa, dhe sigurisht edhe me konsultat dhe konsultimet me juristë të tjerë të përgatitur, të cilët nuk janë Partinë Demokratike por jashtë saj, pa diskutim kemi patur të gjithë sigurinë që kjo e drejtë do t'i kalonte Partisë Demokratike. Ju e keni parë për gjithë gjatë kësaj periudhe që edhe vetë përfaqësues të Partisë së zotit Sali Berisha kanë artikuluar që ky ishte një vendim i Edi Ramës. Dhe faktikisht kështu mund të jetë dhe kështu është. Është një vendim i marrë nga Edi Rama. Edi Ramës sot nuk i interesojnë Ilir figura si unë apo të gjithë kolegët e mi që jemi aty. Edi Ramës sot i interesojnë figura me tek të cilët të vendos gishtin dhe të luaj syrin. Të vendos gishtin dhe t'i tregoj se çfarë kanë bërë. I interesojnë figurat të cilve u rëndon e kaluara. Mua nuk më rëndon asnjë e kaluar. Askujt prej kolegëve të mi të cilët kemi bërë betejën deri sot për parime, nuk i rëndon e kaluara pas krave. Kemi të kaluar të pastër dhe jemi të drejtë për drejtë në ato që bëjmë dhe ato që themi. Secili zgjedh edhe të ketë këtë ketë në kra, por edhe kundërshtarin e vetë e zgjedh lojnë e vetë, sojnë e vetë. Kështu që dhe Edi Rama zgjodhi lojnë e vetë. Dhe pa diskutim që ne tani na duhet ai plani B, që duhet diskutuar dhe që erdhi momenti të diskutohet. Në qoftë se dëgjohet që thuhet jemi në Partinë Demokratike, pa diskutim, Partia Demokratike është ajo parti në cilën 33 vite ka qenë alternativa ku të gjithë ata të cilët ishin antikomunistë, të gjithë ata që donin një Shqipëri më afër Europës, një Shqipëri europiane, një Shqipëri që të ishte me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, mbështesnin Partinë Demokratike. Dhe kjo ka ndodhur, por Partia Demokratike sot është e izoluar nga momenti që Vula ka shkuar tek Zoti Berisha i cili sot është nëngrata. Unë personalisht nga fillimi, nga 9 shtatori 2021 Ilir dhe deri sot nuk kam anatemuar Zotin Berisha për asgjë, sepse edhe për pos faktit që nuk kam bashkëpunuar me Zotin Berisha dhe nuk kam të them, nuk kam asgjë kundër tij personale, por ama kam diçka parimore. Është nëngrata. Dhe ajo që unë kam bajtur nga 9 shtatori e deri sot e mëtej, është fakti që unë personalisht nuk mund të jem pjesë e një opozite e cila udhëhiqet nga një personazh nëngrata dhe një opozit e cila tashmë është e izoluar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Mbretëria e Bashkuar dhe nga Bashkimi Evropian. Një opozit e izoluar nga të gjithë këta aleat strategjik, nga gjithë këta faktor të rëndësishëm ndërkombëtar,